did. Që 3 vite, kështu viti 4 është. Kë pandemia që ka qenë pak për ndryshe me gjithë nimat e juve, tonat, kjo do tjetë i juve. Po tani keni kërkesa për të plot? Po, besëm që po, besëm që po, po, besëm që do të mirë. Kjo të barë. Falinderit për gollë, falinderit për gjithë. Kjo të shkojmë barë. Se të ka, që kjo duke të apsira aktor? Jo, unë e prita me shumë me si të vdes, edhe për faktin që është një investim një supermarje që vjen në Kosovë, por pa tjetër për faktin që është një tjetër vlerë edhe si shme që ishtohet bi Bregdeti, po e dim që kemi edhe fluksin më të madhë për turistët dhe ku nevoja për shërbime më cilësore, për mjediste më cilësore është gjithmonë e madhe. Dhe jam shumë mirë njohës miqve nga Kosova, që jam i bindur që gjithë ky mund dhe gjithë ky pasion do të shpërblet. A dhe përfton gjithë shtetarë që më bashkëpunon shumë me sotë? Ju atë bëni ju, unë nuk kam marrë për bërë reklamë. Kjo është puna babitim, Ragipit, që ka bu për Shqiprin dhe për Kosovën, që presoj t'ju pëlqej shumë, dhe babi jemi shumë krenar me ty. Gzuar gjithë.